Përshëndetje, t'ju shpjegoj në këtë video se si mund t'i lidhëm Shopify me Facebook edhe me shit produkte në Facebook. Që do të thotë se vizitorët në Facebook që keni, apo fansat në Facebook që keni, nuk ka nevojë që të largohen prej Facebooku për ta blerë produktin në website-in tuaj, por mundi me blerë gjitha produktet brenda Facebookut, brenda atij Facebookut fanpage-it që ju keni kriju. Pra, mundi me shit produkte ju drejt prej Facebooku, por gjithmonë e lidh kuptohet me website-in tuaj. Për të bërë këto, spori kyçim në Shopify, pastaj klikojmë këtë butonin plus në fani. Tani mjafton ta shtojmë këtë moment do zgjedhëm Facebook, siç e shihni mundi me zgjedh edhe disa nga ato. Në këtë rast ne do zgjedhëm Facebook edhe vetëm shtypim këtë butonin plus. Tani na kërkon që ta konektojmë me Facebook page që ne kemi, edhe pastaj mundi me zgjedhë me cilën Facebook page dëshirojmë ta konektojmë. Pra, continue. Facebook page, connect. Pasi që kemi kryer këtë proces, na kërkon që të kyçemi në llogarinë Facebook. Nëse jeni të kyçur, atëherë ju vije opsioni, nëse ju atëherë duhet të shkruani emailin pasurën kuptohet dhe të kyçeni. Pasi që mbaroni këtu, ju shfaqen gjithë ato fanpage që ju i keni, edhe vetëm e veçoni me cilën dëshironi të konektuani. Për momentin do konektuana me këtë, vetëm sa për testim, se këtë fanpage e kam krijuar që disa kohë dhe në vërtet nuk më nevojitet aq shumë, prandaj do ta përdori për këtë testim. Shkojmë next, ta klikojmë edhe kuptohet done. Apo mbaron gjithçka. You've now linked Shopify to Facebook. You can update what Shopify can do in your business integration settings. To finish setup, Shopify may require additional steps. Tani thot you can update what Shopify can do. Çfarë do që në Shopify ti bën, tash bëhet në update edhe në Facebook. Edhe mundesh me ndryshu business page and settings varësisht sipas dëshirës juve. To finish setup, për të mbaruar këtë procesin setup që ne bënim deri më tani, Shopify may require additional steps. Shopify ka nevojë, mundet me pas nevojë për hopa të metodëshëm. Edhe shtypim klikojmë OK. Tani mund zgjedhëm edhe këtë moment se shihni jam konektuar këtu, edhe mundi me atë page me diskonektu, me largu pe konektimi kur do që ju dëshironi. Pas lidhjes së saj, pastaj shkojmë në products edhe mundi me zgjedh edhe produktet që kemi këtu në website, cilat dëshirojmë produkte që automatikisht t'i postojmë në Facebook fanpage. Pra, klikojmë në add product, edhe mundi me shtuar produktet në mënyrë manuale. Për momentin, për shkak që nuk kam produkte, atëherë nuk shfaqet, por në raste të tjera nëse poston një produkt në website, atëherë shfaqen lista e produkteve. Selektoni produktet që ju dëshironi, edhe add mundi me shtu drejt ato produkte. Kjo është procesi për momentin. Nëse dëshironi në mënyrë manuale me postu, atëherë shtoni titullin nëse s'keni produkte në website. Por nëse keni selektohen gjitha siç që përmendëm më parë, edhe kur selektohet e kje një drop down menu, i shfaqet këtu make product available. Në momentin që klikon këtë, atëherë shfaqet Facebook dhe krejt çfarë duhet shtoni ato produkte dhe postohen në Facebook. Në fanpage në Facebook që e keni. Edhe pastaj çdo shitje që mund të merrni drejt prej Facebook fanpage apo postimet shkojnë atje. Po nëse nuk e publikuar produkte, atëherë keq në vit mundesh me publiku një produkt të ri këtu, spori website, edhe pas të zom çmimin, vetëm do shkruaj compare price, cost per item 150, veç për momentin pa bëj këtë, edhe
domethënë zgjedhim gjitha opsionet, që ta krijojmë një produkt të ri, edhe në fund fare domethënë klikojmë save dhe do ta kemi një produkt produktuanit. Në moment that congratulations, you added your first product, kemi kriju domethënë produktin e parë, selektojmë të zëm produktin, jasë në kësi mënyre dhe me thonë selektohet kjo, nëse shkon në more action, make product available, klikojmë në këtë, online store edhe në Facebook shop, make product available, prap dhe mund klikojmë këtë, edhe në këtë moment me thonë postohet edhe kjo. Si që kryeni këtë proces, është e nevojshëm dhe mund shkonit në collection, edhe shqyqeni gjitha produkte tjera, në këtë rast për shkak që website është shumë i ri, po në raste tjera gjitha produkte që nuk janë barume domthonjë se ke kry postime siç duhet, atëherë shfaqe lista këto dhe krejt çfarë nevojitet domthonjë do të largojmë këtu, sepse nuk dëshirojmë këtë lloj produkte domthonjë shfaqen drejt në Facebook page ku ne edhe shesim produktet tona. Domthonjë nuk dëshirojmë që gjithçka shfaqet atje përpos produktit që ne vërtet i publikuam. Domethënë përdorim këto products edhe publikuam ato, po në raste tjera dëshirojmë ta limitojmë se cilat produkte domthonjë dëshirojmë të shfaqen drejt në Facebook fanpage. Për të larguar ato produkte që dëshironi të publikoni në website, atëherë klikoni në action edhe make collection unavailable. Unavailable i bie që mos të jenë prezente këto produkte domthonjë në fanpage. Klikoni atë, edhe në këtë rast domethënë vetëm deselekton këtë e keni Facebook shop dhe online store, klikoj make collection unavailable. Këtë dhe me thonë kemë baru, mënyrë automatike tash kemi kry këto settings, procesin e largimit produkteve. Pra sfari si që të regua, make collection unavailable, edhe këtu i zgjedh gabimin e pare bëra, sepse kjo duhet të diselektohet, edhe make collection unavailable, në këse rasti, dhe me thonë në Facebook për i të spegon që koleksionit produkteve të largohen që këtë lloj produkte në Facebook, po trim që t'jen këtu available domthonjë në online prap, flas në online domthonjë website-in ton, pra këtu është ai procesi që ju do ta kryeni. Në momentin domthonjë që kryeni atë proces, atëherë edhe shpjegon that unavailable on all channels and apps. Por gjithmonë këtu mundesh me ndryshu domethënë sipas dëshirës këtu, vetëm kësaj mënyrë edhe automatikisht domthonjë procesi këtu ndryshon. Ne na mundi për shkak që edhe kemi konektuar domthonjë Facebook shop në këtë rast, atëherë mund të klikojmë në të. Pra, në momentin që konekton, atëherë shfaqet edhe këtu gjitha, e ki publishing accounts në Facebook. Unë domethënë kësaj fanpage nuk i kam dhënë access si admin, edhe më duhet me shku domthonjë me ndryshu në settings, nuk shfaqet, po në raste tjera kur konektimi është me sukses, se kam edhe konektim me sukses, po në atë aspektin unë nuk kam akses në këtë fanpage, prandaj edhe më shfaqet domthonjë që më thotë që duhet t'i japësh kësaj fanpage që unë konektova Shopify me Facebook, t'i japi akses si admin që unë domethënë të kem edhe akses në produktet që janë postuar. Po kështu është ai rasti, edhe kur klikon domethënë në Facebook Shop, atëherë shfaqen gjitha produktet këtu, edhe si duken në Facebook, edhe domethënë në kësaj rast të shpjegon se ato lloj produkte domethënë janë postuar drejt në atë fanpage që ju keni konektuar. Nëse kryeni këtë proces siç e bëra unë hap pas hapi, ju siguroj domethënë që konektimin e kryeni me sukses edhe produktet pastaj mundi me shique në Facebook fanpage që ju keni kriju. Ato i shefni domethënë gjitha produktet që janë postuar, janë me çmime me gjitha, edhe pastaj vizitorët mundën me bler produktet tuaja. Tash mos harroni se nëse ajo atë fanpage që ju keni krijuar në Facebook ja vlen domethënë që ta reklamoni me Facebook vetëm me 0.01 cent për një like apo një vizitor që të dërgoni në atë fanpage, ku edhe pastaj mund të keni shitje. Mos harroni, mos merrni trafik apo vizitor nga gjithë bota, nuk ja vlen sepse shumë shtete thon vërtetën për shkak kushte ekonomike gjëra të tjera domethënë hezitojnë të blejnë produktet, ndërsa shteti më i nëse dëshironi vërtet keni fitime të mëdha është shteti i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nëse promovoni produktet tuaja fanpage, website, pa më pasysh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku edhe kuptohet ndoshta duhet paguni pak më tepër se 0.01 cent për shkak që ja vlen me ta,
atëherë mund të merrni apo të fitoni më tepër me nga ta me shitjen e produkteve, ndërsa shtetet tjera varësisht prej tyre, unë i kam testuar gjitha shtetet, kam testuar, them vërtetën nga gjithë bota, kam testuar ta zëm shtetet evropiane disa nga to, kam testuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadën, Australinë, Anglinë, gjitha këto, numër në krejt botën, domethënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës blejnë produkte pa hezituar fare. Pse? Sepse proceset e pagesës gjëra llogarive tyne sigurojnë klientët tyre, në këtë rast domethënë gjithë ata që kanë krijuar llogari bankare, që në rast domethënë dështimit të një pagesë online, ata mund t'i tërheqin paratë e tyre prej domethënë në këtë rast nëse unë shes një produkt, mund me të rjek paratë prej meje e gjëra tjera. Prandaj duhet gjitha këto verifikimet bëhen, regjistrimet, verifikimet, gjitha këto, që në rast problemi online, qoftë me blerje, qoftë me shitje, atëherë ata mund të kontaktojnë, qoftë edhe domethënë të përdorin organe kompetente, në këtë rast flas për policinë apo diçka tjetër, që të shkojnë pas teje deri në sa të zgjedhin problemin që ke shkaktuar ndoshta problem diku online. Po ky është procesi në përgjithësi, domethënë si bëhet, sporti domethënë konektohet Facebook, Shopify me Facebook, pas konektimit, domethënë i zgjedh produktet të cilat dëshiron që të shfaqen në Facebook Fanpage, edhe në fund fare, domethënë pastaj shkojmë edhe largojmë disa prej produkteve që nuk dëshirojmë të kemi atje, domethënë Facebook, sepse ka edhe produkte që kemi postuar në website dhe nuk janë mbaruar në mënyrën si dëshirojmë, apo nganjëherë dëshirojmë vetëm disa produkte të website-it të postojnë në Facebook, po jo edhe të gjitha, atëherë ti mund të selektuosh se cilën nga ato dëshiron ti kesh në fanpage e cilat jo. Ky është ai procesi, shpresoj që kam ndihmuar, e di që është pak komplikim nganjëherë, në këtë rast më vjen shumë keq, domethënë kjo fanpage që kisha nuk i kam dhënë akses mjaftueshëm domosdoshmë settings, më duhet të shkoj edhe ta kryej këtë proces të ndryshoj. Po në rastin e tillë për shkak se kam dhënë akses, atëherë më thotë konektohem me këtë, edhe nuk më lejon të konektohet derisa të japë akses vetveti, domethënë, sepse kam krijuar me një llogari tjetër edhe prandaj edhe nuk më lejon ta bëj këtë. Po në raste tjera kur bëhet konektimi me la të konektoj, domethënë Shopify me Facebook, po nuk më la që të bëj ndryshimet e tilla për shkak që nuk jam admin në këtë fanpage. Si të qoftë, nëse ju kryeni edhe me sukses edhe keni akses në admin, atëherë produkti shfaqen këtu, edhe nëse selekton ato, atëherë ju shpjegon se si duken ato në Facebook, po ashtu mundeni me ju shfaqet edhe linku ku mundeni me kliku, shkoni drejt në fanpage të Facebookut që ju keni, ku edhe e shihni gjitha produktet që keni shtuar prej Shopify drejt në Facebook. Kaq bëse për këtë video, faleminderit shumë, edhe ndëgjojmë në video të tjera. Nëse keni prapë ndonjë koment apo diçka tjetër, mundi më shtu poshtë, po ashtu mos harroni ta bëni subscribe sepse ngarkoj edhe video të tjera, do t'ju bëj update me video më të reja. Faleminderit shumë.